Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se ka biseduar në telefon me presidentin e zgjedhur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump. Vučić theksoi se biseda me të ishte e shkëlqyer, me përmbajtje dhe, siç u shpreh ai, shumë e përzemërt. Ai tha se ndjehej mirënjohës ndaj Trump, që dinte shumë gjëra për Serbinë. Shpreha shpresën time që Trump do ta vizitojë Serbinë, pasi Serbia ishte vendi ku mbështetja për zgjedhjen e presidentit Trump ishte më e madhja në të gjithë Europën. Deklaroi Vučić dhe theksoi se Trumpi e falenderoi atë për mbështetjen e madhe që ka marrë nga qytetarët e Serbisë, nga populli serb, dhe premtoi se në periudhën e ardhshme do të kemi mundësi të flasim për përmirësimin e mëtejshëm të marrëdhënieve në të gjitha fushat. Jam i sigurt që me mbështetjen e miqve tan dhe me miq nënkuptoi të gjithë rrethin e presidentit serb, të cilët ishin gjithashtu me të gjatë bisedës, do të kemi mundësi të bëjmë ai Amerikën e Madhe dhe ne Serbinë një vend të denjë, që mund të bashkunojmë shumë mirë me Shtetet e Bashkuara, theksoi Vučić. Kujtojmë se presidenti serb ishte ndër liderët e parë botëror që uruan fitoren e Trumpit. Gjatë viteve që administrata amerikane është udhëhequr nga presidenti demokrat Joe Biden, Serbia dhe liderët e saj politik kanë vazhduar të mbajnë marrëdhënie të ngushta me ishte dërguarin amerikan për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës gjatë administratës së ish presidentit Donald Trump, Richard Grenell, i cili ishte gjithashtu shumë aktiv dhe në fushatën presidenciale të fundit të Donald Trump. Kujtojmë se gjatë administratës së parë të Trump, Kosova dhe Serbia kanë arritur një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike, por shumica e pikave të saj kanë mbetur pa u zbatuar. Dušan Janjić, ekspert për dialogun Kosovë-Serbi dhe kryetari i forumit për marrëdhënie etnike në Beograd, duke skanuar rikthimin e Donald Trump si president në shtëpinë e bardhë dhe duke analizuar se si do të ndikojë pushteti i tij në Ballkan e kryesisht në dialog, tha se ndryshimet e para pritet të shihen në mars të vitit 2025. Pas muajit mars do të kemi dy gjëra: e para, insistimi për marrëveshjen, dhe e dyta, miratimi në Kongres i planit të Richard Grenell dhe Donald Trump, që çon përpara çështjen e komunikimit dhe bashkëpunimit ekonomik, theksoi analisti Janjić. I pyetur nëse tashmë do të ketë dy platforma, një amerikane dhe një europiane, për sa i takon dialogut Kosovë-Serbi, Janjić tha se ka gjasa që struktura e dialogut të ndryshojë. Është diçka që opinioni publik në Serbi nuk e ka kuptuar. Nëse lexohet ajo që ishte shkruar e zezë mbi të bardh, marrëveshja e Washingtonit çonte statusin përpara. Ndërsa për sa i takon planit franco-gjerman i pranuar në Bruxelles, aty nuk dele qartë se si do tjetë statusi brenda planit. Dialogu ka gjasa të vazhdoj si pas modelit europian me mbështetjen e Kombeve të Bashkuara dhe nuk duhet lejuar që Rusia të kthehet në Ballkan. Personalisht pres disa ndryshime nga Donald Trump, pasi qasja liderve si ai pritet jenë më të fokusuara te ekonomia se sa te qasja politike, potencoi Janjić. Diplomati Edon Cana teksa komentoi fitoren e Donald Trump si presidenti SBA-s dhe ndikimin që ajo pritet të ketë në Ballkan, tha se Trump është një president që merr vendime dhe kryen punë, ndërsa u shpreh optimist se me ardhjen e administratës së re do të bëhen edhe disa ndryshime të nevojshme për Kosovën. Ndjesia ime është se me Donald Trump diçka do të ndodhë. Ai është president që merr vendime dhe kryen punë. Për Kosovën kjo do të thotë se do të ketë më shumë qartësi në disa çështje esenciale dhe fundamentale. Ne kemi ish presidentin e Republikës Kosovës në Hag, i cili u ndalua teksa ishte rrugës në fluturim për të takuar me Donald Trump, me të cilin do të firmose një marrëveshje të rënë më parë dakord me streshes Trump, Vučić, Thaçi. E gjitha kjo duhet bëhet transparente, pasi që marrëveshja që u nënshkrua më pas nga kryeministri Abdullah Öcalan ishte një version shumë i dobët i asaj në të cilin ishin akorduar më parë në Parim treshja e presidentëve, deklaroi diplomati Cana, i cili gjithashtu shtoi: mund të themi që të dy presidentët demokrat ishin shumë të dëmshëm për Kosovën në shumë drejtime, jo për shkak të ndonjë vendimi, po për shkak të mos vendimeve strategjike. Obama mendoi se ishte një nga presidentët më të dobët që pati Amerika për shumë dekada. Nga Joe Biden, Kosova kishte pritshmëri shumë të mëdha, por asgjë nuk ndodhi. Ishte një lëvizje pa rezultate dhe normal që faji nuk është i hetim. Fajtori duhet kërkohet edhe në Prishtinë. Unë mendoj se me ardhjen e Donald Trump do rikthehet një momentum i ri, por se çfarë lëvizje do të kemi, kjo varet edhe nga Prishtina zyrtare, theksoi diplomati Cana.
Edward Joseph, ligjërues në Universitetin John Hopkins në Shtetet e Bashkuara, tha se beson që raportet e kryeministrit Albin Kurti me administratën e re të Donald Trump do të ndikojnë nga raportet e tij të kaluara me ish emisarin amerikan Richard Grenell gjatë mandatit të tij të parë. Ai u shpreh se Kurti duhet ta kuptojë se si u rrëzuai qeveria dhe presioni që i është bërë, por sipas tij këtë do t'ia kujtojnë edhe zyrtarët e administratës Trump. Joseph tha gjithashtu se Kurti do përballet me zgjedhje të vështira në të gjitha çështjet që kanë në tavolin, vështirësi që sipas tij delse i ka pasur dhe në administratën e Joe Biden. Mendoj se Albin Kurti do përballet me zgjedhje të vështira në të gjitha çështjet që kanë tavolin, vështirësi që delse i ka patur dhe në administratën e Biden. Mjafton të kujtojnë sjelljen e tij kur ambasadori Ovenier po përpiqej të ndihmonte Kosovën në disa forma, ndërsa kryeministri zgjidhte veprimet e njanshme, madje edhe pas ngjarjes në Banjs, kur ambasadori Ovenier e shënjestronte Serbinë dhe ngrinte alarmin me zë të lartë se sa e rrezikshme ishte gjendja, Kurti zgjodhi të mos punonte ngushtë me të dhe humbi mundësinë, prandaj dhe tani do të përballet me sfida, theksoi Edward Joseph. Profesori Fakultetit Filozofik në Zagreb, historiani Tvrtko Jakovina, vlerësoi se bota mund të presë që presidenti sapo zgjedhur amerikan Donald Trump të jetë i ngjashëm si në mandatin e tij të parë, kurse për sa i përket rajonit tona i vlerësoi se varet se kush do të jetë në departamentin e shtetit. Nëse do të jenë disa nga njerëzit që ne i njohim, atëherë ndoshta mund të presim propozime të njohura dhe të vjetruara, një prej të cilave mund të ishte ndarja e Kosovës, e cila mund të shkaktojë shumë probleme të tjera zinxhirë në Europë në përgjithësi, sepse është heqje dorë nga një parim që ekziston dhe mund të lidhet disi me Ukrainën, me ndarjen e territoreve atje, nëse lufta do të përfundoj shpejt siç ishte premtuar, theksoi Jakovina. Historiani kroat vlerësoi gjithashtu se duke qenë që Trump tashmë i është i njohur për opinionin publik, mund të llogarisim tek politikanët europianë dhe të tjerë që të jenë të përgatitur të dinë se si të komunikojnë me të, domethënë se sa duhet të kënaqin arrogancën e tij në komunikim. I pyetur se si e interpreton deklaratën e ministrit i jashtëm gjerman se Europa tani duhet mendoj më seriozisht për sigurinë e saj, historiani kroat tha se kjo sjell edhe shumë ndryshime të tjera në kontinentin europian, që do të nënkuptoj militarizimin e një pjesë të madhe të vendeve në Europë. Duke komentuar fitoren e Donald Trump në zgjedhjet e 5 nëntorit dhe zhvillimet që mund të ndodhi në Ballkan dhe Kosovë, tha se nuk pret që shkëmbimi i territoreve të kthehet si temë, ose se siç u shpreh ai, nuk do të kthehet në të njëjtën mënyrë. Sipas tij, palët në Prishtinë dhe Beograd nuk pajtohen për këtë. Shkëmbimi i territoreve nuk do të rikthehet në të njëjtën mënyrë si përpara, sepse aktorët kanë ndryshuar, së paku njëri prej tyre. Marrëveshja ishte mes presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučićit. Tani është problem se në mes është Kurti dhe Vučić nuk ka bashkëpunim. Ndaj besoj se marrëveshja dikurshme nuk ka gjasa të qëndrojë në këmbë, theksoi Kani në një intervistë për Europën e Lirë në gjuhën shqipe. Sipas ish zyrtarit të CIA-s, tani SBA-t mund të ndihmojnë politikat e Vučićit ndaj Kosovës, pasi që Kurti është një figurë jo shumë popullore jashtë vendit. Albin Kurti mund të fitojë zgjedhjet në Kosovë, por jashtë vendit është shumë jo popullor. Ai pas zgjedhjes së Trump do të përballet me SBA-t, të cilat mund të jenë të prirura për ta ndihmuar Vučićin me politikat ndaj Kosovës, theksoi ish analisti i CIA-s. Profesori amerikan shtoi se Kosovës ka kohë që nuk po i shkojnë mirë punët në aspektin ndërkombëtar, ndërsa pohoi se kroatët mund t'i rinovojnë përpjekjet për një entitet të tretë dhe boshnjakët të dobësohen prej kësaj. Me ndryshimet në SBA, profesori amerikan mendon se humbësit si gjithmonë janë klientët e Amerikës, boshnjakët dhe kosovarët, po për këtë nuk duhet fajsohet vetëm Trump. Ne kemi 30 vjet që i detyrojmë boshnjakët dhe kosovarët të bëjnë lëshime ndaj kundërshtarëve të tyre, që nga marrëveshja e Daytonit, potencoi Kenin. Në lidhje me ndryshimet politike në SBA, teksa Donald Trump është rikthyer si president në Shtëpinë e Bardhë, ish kryeministri i Kosovës Isa Mustafa deklaroi se Kosova e ka patur mbështetjen e qeverisë Trump 1, por ka pasur dhe kërkesa të cilat janë shpërfillur nga ata që sot janë në qeverinë 2 të Albin Kurtit, në presidencë dhe në kuvend. Sipas Mustafës, nëse sillemi si më parë, nuk fitojmë asgjë, jo nga Donald Trump, po nga asnjë qeveri amerikane, siç edhe ndodhi me atë të Joe Biden.
Biden. Ish lideri LDK-s tha se duhet të mbushim mendjen se problemi jemi ne, as Trumpi dhe as Richard Grenell. Në Kosovë bëri bujtë madhe fitoria e Trump, pikërisht për shkak të disa deklarimeve që njerëzit e parë të shtetit kishin bërë për të dhe bashkëpunëtorët e tij të besueshëm ndaj Richard Grenell. Shumë prej liderve kosovar gjatë kohës së fushatës amerikane, por dhe më parë, i kishin quajtur ata si skandaloz, të cilët nuk duan as kënd, por që mendojnë vetëm për interesat e tyre. Kryetarja e Komitetit Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, Sonja Biserko, ka deklaruar se rajoni nuk duhet të jetë një prioritet për presidentin e zgjedhur Donald Trump. Ajo ka thënë gjithashtu se Trump do t'i bëjë presion Europës që të marrë përgjegjësi në fushën e sigurisë dhe në interesat ekonomike. Si pasaj, presidenti i ri Amerikan nuk do të angazhohet në marveshjet e ndarjes e teritorit, si që po presin udhejsit në Serbi. Është shumë herët për të diskutuar përfundimisht politikën e Trumpit në rajon. Unë supozoj se nuk do tjetë një prioritet, po ka të njartë të pasyroj tendensat e ti konservatore dhe autoritare. Kjo është pikërisht ajo që shumice liderve rajonal, të cilët janë gjithashtu kryesisht autoritar, shpresojnë të shojnë të reflektuar në qasjen e ti. Nuk jam e sigurt se ai do të angazhohet në marrëveshjet e ndarjes së territoreve që mund të presin udhëheqësit serb. Megjithatë, Trump ka të ngjartë ndjek sigurinë dhe interesat ekonomike si prioritet, duke i bërë presion Europës që të marrë më shumë përgjegjësi në këto fusha, ka thënë Biserko. E pyetur lidhur me zhvillimet që mund të ndodhin në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, ajo parashikon që Trump do të rikthej marrëveshjes së Washingtonit, si dhe ka paralajmëruar presion ndaj Serbisë për zhvendosjen e ambasadës së saj në Jeruzalem. Trump ka të ngjarë të vëdh theksin të marrëveshjes së Washingtonit e vitit 2019, e cila synon të forcojë marrëdhëniet ekonomike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ai gjithashtu mund të bëjë presion ndaj Serbisë që të zhvendos ambasadën e saj në Jeruzalem, siç përcaktohet në marrëveshjen e Washingtonit. Megjithatë, kjo mund të varet nga kush emërohet si ndihmës sekretari i shtetit, ka pohuar Sonja Biserko. Sipas saj, situata mes Kosovës dhe Serbisë është edhe më e ndërlikuar se sa ishte më parë. Ajo beson gjithashtu se ëndrat e Beogradit për shkak të preferencës për Donald Trump nuk do të fitojnë avantazh ndaj Kosovës. Beogradi shpreson të fitojë një avantazh ndaj Kosovës duke pasur parasysh preferencën e Vučićit për Trumpin, por thjesht do të mbetet një ëndër në sirtar, theksoi Sonja Biserko.